Libra që jepen falas, por që nuk janë të falur. Tekste që mësojnë fëmijëve se si të mos shkojnë në shkollë. Vjersha pa kuptim të përkthyera nga interneti, e tregime për fëmijë me përmbajtje banale. Vëllai im ishte superman me rroba banje, të gjitha gocat atë shikonin. Çfarë i duhet kjo fjali një fëmije në klasë të dytë? Unë këtë nuk arrit ta kuptoj. Ne për 10-15 vjet e ardhshme do të kemi një arsim gati të shkatruar pa identitet kombëtar. Arsimi është shtylla kryesore e zhvillimit të një shoqërie. Por, shtylla e vetë arsimit është libri dhe mbi të gjitha, teksti shkollor. Në këtë pikë, Shqipëria ka kaluar dhe po kalon probleme të thella, që me hapjen e shkollës së parë shqipe, rreth 130 vjet më parë, e deri në ditët e sotme, libri shkollor nuk ja ka dalë të ngrihet në nivelin e duhur. Në të kaluarën, përmbajtja e tij është ndotur nga ideologjia e një sistemi totalitar, duke deformuar mendjen e brezave të rinj për shumë vite. Më pas, vjen periudha e kaosit dhe një rënje e nivelit shkencor, derisa vim në ditët tona, ku libri është një mjet fitimi dhe jo edukimi. Dhe të tregoj një vjersh si e kom shkrua vetë. Jena treja të malsis, ju përgjigjem thirrjes partis, erdhëm të kurs me mësue, në fshatrat e ona tren me shue. Vajzan djep mas letë jue, jetën vetë me ndërtue. Reformat e qeverisë komuniste e nxorën shoqërinë nga gropa e analfabetizmit, por, njëkohësisht, e zhytën atë në një tjetër, akoma më të thellë. I gjithë arsimi shqiptar u mbështet në ideologjinë komuniste. Çdo vjersh, çdo tregim e çdo faqe libri i thurte lavde Partisë Komuniste dhe shokut e nver. Më shumë se kudo, ky indoktrinim shfaqet në tekstet shkollore, aty ku prodhohen brezat e rinj të shoqërisë. Shikoni këtë tekst, që është leximi për klasën e parë. Indoktrinuar, funde krye. Moj parti, moj zemëro, jam i vogël, por të njoh. Pran ty të ndjej kudo, fort të dua, fort më do. Tak e tak zemra në gji, çfarë më thot, a e di, do të jem si më do ti, moj parti nëna parti. Kemi ardhur nga një sistem komunist dhe kemi ardhur me tekste të hartuara nga njerëz të indoktrinuar në atë sistem. Ideologjizim nuk niste në mosha të pjekura ku njeriu mund ta bëj vetë një dallim se çfarë duhet të përthithë dhe çfarë jo, por niste që në moshat më të mitura, në kopshte, ku përpara se të flisnin ata mësonin vjersha për xhaxhin e ver, ose pastaj në shkollë kur bënin betimin e pionerit çdo ditë në mëngjes. Ja se çfarë shikonin fëmijët shqiptar sapo merrnin në dorë librin e abetares. Sapo hap kapakun e librit, të del fotoja e diktatorit. Kjo është abetarja e botuar në 1977. E njëjta gjë ndodh edhe në abetaren e botuar në vitin 1984. Veprimtaria e shkollës u organizua mbi bazën e atij parimi që u quajt trekëndëshi revolucionar, mësim, punë prodhuese dhe edukim fizik e ushtarak. Të gjithë programet dhe tekstet u realizuan mbi këtë trekëndësh. Kjo vjershe e leximit të klasës së dytë e tregon më së miri këtë gjë. Parti, je nëna jon, je diell që na jep dritë, me dashurinë tënde ne rritemi çdo ditë, që nesër luftëtar, atë dheu të na ketë, me libër, kaz me pushk, do ecim në këtë jetë.
Vjersha të tilla janë me dhjetra anabetare, por më të shumtat i gjen në librat e leximit të klasave të para dhe të dyta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, të enverit jemi ne. 1, 2, 3, 1, 2, 3, Republika është për ne. 1, 2, 3, 1, 2, 3, për partinë jemi ne. 1, 2, 3, 1, 2, 3, roft Shqipëria jonë e re. Sup më sup shtrënguar rrim, si flamur tundim shamin. Hedhim valle e lodrojmë, por si zogj të fluturojmë. Për partinë ne këndojmë, për partinë famë madhe hedhim valle shqiptare, sa të tunden fusha e male. Sheshi u mbush, festa filloi, kudo shihen flamur, fatosi e drini, mbajnë parullat, roft partia, roft shoku enver, të tjerët mbajnë flamurët. Tok me punëtorët një majnë festova, në duart e babait sot parakalova, dhe xhaxhi Enveri karafilin mori, hop nga tribuna në mes nesh e hodhi. Madhuruan mua shokët punëtor, unë lartë e mbajta si një flamur në dorë. O moj vallja popullore, se që na lidhe dora dore, ne të vegjël dy pëllëmb vallen e hedhim të rënd, vallen ton këtij viti një gëzim i madh e rriti, midis nesh në valle e erdhi, buza gaz xhaxhi Enveri, hodhi valle dhe këndoi, vallja jon fluturoi. Ju na udhëhiqni o xhaxhi Enver, edhe ne na mësoni të rojmë me nder. Çdo ditë ne të lumtur rritemi, për punë e mbrojtje gjithnjë kalitemi. Shikoni këtë tekst të historisë të Shqipërisë për klasën e 4 fillore, e botuar në vitet 70. Partia e ka mbrojtur Shqipërinë nga armiqtë e jashtëm e të brendshëm. Ajo e ka lidhur vendin ton me miq besnike të fuqishëm që na duan e na ndihmojnë. Me ne është kina e madhe popullore e udhëhequr nga Mao Zedongi. Me ne janë popujt dhe revolucionarët e të gjithë botës. Në vend që të ishte libër historie, i bazuar në dokumente dhe fakte, në këto faqe, fëmijët lexonin vetëm një propagandë të mirëfillt të Partisë Komuniste. Partia ka farkëtuar njeriun e ri, revolucionarin, që vë interesin e përgjithshëm mbi atë vetjak. Ai jep edhe jetën për të mirën e popullit. Unë do të bëhem kooperativiste e dalluar që të shkoj në kongres e të përqafoj xhaxhi Enverin, tha ajo duke u hedhur nga gëzimi. Xhaxhi brigadierit ju bë zemra mal. Lum kooperativa jon, tha ai. Mësoni bijtë mi, që ta bëjmë kooperativën tonë më të bukur e më të fortë. Ditë feste në Tiranë. Populli ishte mbledhur përpara pallatit të kulturës. Aty kishte të reja e të rinj, plaka e pleq, kishin ardhur dhe nxënësit e shkollave. Kur doli shoku Enver, të gjithë thirrën: Enver Hoxha, Enver Hoxha, partie punës, partie punës, roft shoku Enver Hoxha, ura! Një fëmijë i vogël thirri: xhaxhi Enver, unë të kam xhan. Indoktrinimi shkon edhe mëtej, ku fëmijëve u mësohet të quajnë armiq, këdo që partia i kishte armiq. Çiftligarët e bejlerët u bashkuan haptas me armikun fashist. Këta njerëz kur ndonjëherë nuk mendonin për të mirën e vendit, por veç për interesin e tyre. Kur e pan ata se populli filloi të bashkohet rreth Partisë e Frontit Nacional Çlirimtar, atëherë krijuan edhe ata organizatat e tyre tradhtare. Në fillim u krijua balli kombëtar. Pastaj, për krasit e zogut që kishin mbetur në Shqipëri, krijuan legalitetin. Në këto organizata tradhtare u futën çiftligare tregtar, bejlere agallar, vrasës e kusar. I dal nga ky sistem, arsimi shqiptar dhe sidomos libri shkollor, vuante nga një mentalitet i mykur, i një shoqërie totalitare. Këtu, përfshihej si artimi i teksteve, ashtu dhe metodat e mësimdhënies. Nuk mund punoj më me tekstet e para 90-s, ku kishte dogma dhe ideologji, cilat përçonin funde krye dhe matematikën. Ku dhe problemat duhet bëheshin me rendimentet e larta të sekretarëve të partisë e të brigadierëve shmëllor. Me ardhjen e demokracisë në vitet 90, erdhën shumë ndryshime në arsimin shqiptar. Së pari,
Vuajqen nga librat, lavdërata dhe sloganet për partinë dhe shokun e nver. Vuajqen figurat dhe vjershat e realizmit socialist. Nxënësit nuk ishin më pionier dhe as yllka. Për sa i përket metodave të mësimdhënies dhe kurikulave, shumë pak gjëra ndryshuan. Libri shkollor vazhdoi dhe për shumë kohë të ishte ekskluzivitet i vetëm një shtëpie botuese, e cila ishte shtetërore. Ata që konkuronin ishin vetëm autorët vendas. Reforma e teksteve shkollore filloi pas vitit 2005 me ardhje në pushtet të demokratëve, në kohën ku ministër arsimi ishte Genc Polo. Alter teksti ndryshoi rrënjësisht mënyrën se si prodhoi libri shkollor dhe më pas se si ai përdorej në shkollë. Kjo do të thoshte që tashmë shkollat do të kishin disa alternativa librash për të njëjtën lëndë. Pra, do të futeshin disa modele abetaresh, disa modele matematike dhe disa modele të gjuhës shqipe. E kështu me radhë për të gjithë librat. Pranë Ministrisë së Arsimit, u ngritën komisionet e vlerësimit të teksteve, të cilat bënin vlerësimin paraprak të librave që vinin nga shtëpitë botuese. Më pas, u takonte mësuesve të vendosnin se cilin libër do të pranonin në shkollat e tyre. Ky ishte edhe momenti kur shtëpitë botuese private u sulën kush e kush të merrte copën më të madhe të kësaj torte që po ndante qeveria. Përfitimet ishin të mëdha. Shitja e librave e siguruar. Alter teksti është bërë tashmë një peshkim i këtyre personave, individëve që fitojnë këto tenderat dhe që nuk njohin fare problematikat e arsimit. Shikoni këtë tekst të gjuhës shqipe për klasën e dytë, i cili fitoi tenderin për të shpërndar në shkollat tona. Titulli i tekstit është Shkumsi magjik. Por të mori u tha shokëve të klasës së 4B. Mos harroni se shkumësi të ndihmon edhe për të sëmurë, sa herë që dëshiron. Disa nuk e kuptuan mirë shprehjen e çuditshme dhe i kërkuan hollësira. Është shumë e thjeshtë. Filloi t'i sqaroj Tomori. Ja, unë për shembull, kur nuk dua të shkoj në shkollë, tres një copë shkumës në një gotë me ujë. E pi dhe më ngrihet temperatura me një herë. Nëna por sa ma vë dorën në ballë, më thote merakosur, shpirti im xhani mamit. Pas ke të nxehtë, sot nuk do të shkosh në shkollë. Unë bëj canaze. Jo moj mami, nuk e lë shkollën, do të vete dhe i sëmur. Por nëna ma mbyll derën me çelës dhe nuk më lejon të dal nga shtëpia. Kush nuk më beson, le të pi ujin me shkumësin e tretur dhe do të shqikoj se sa shpejt do t'i ngrihet temperatura. Një provë vetme mjafton. Ky tekst u tregon fëmijëve se për të mos vajtur në shkollë, ata mund të pinë një lëndë helmuese dhe të smuren, siç ishte në këtë rast shkumsi tretur në ujë. Shkumësi magjik ishte rasti i parë që u bë publik në media dhe që tërhoqi vëmendjen e publikut për tekstet skandaloze që kishte sjell kjo reformë në shkollat shqiptare. Nuk vënoi shumë dhe skandale të tjera u bën publike. Kjo është fabula e Gjinkallës dhe Milingonës, e shkruar nga Jean de La Fontaine në vitet 1600 dhe që të gjithë brezat në Shqipëri e kanë pasur pjesë në librin e leximit për klasën e dytë. Një herë Gjinkalla vajti tek Milingona në mes të dimrit dhe i tha: "E dashura Milingon, e pas ke mbushur plot folena. Më jep diçka se s'kam ç'të ha në këtë kohë të keqe, do të vdes urie." "Po ti ç'bëje në vere?" pyeti Milingona, "kur unë vija në lëm për të mbledhur kokrat e grurit dhe fjet e bykut." "Unë e thosha këngës," ju përgjigj Gjinkalla. "Por me që këndoje, atëherë kërcetani," tha Milingona dhe i kthehu krahët. Por, shikoni se çfarë forme ka marrë kjo fabul për fëmijët e klasës së dytë me librat e rinj të alter tekstit. "Po ti ç'bëje në vere?" pyeti Milingona. "Unë shkuma parti dhe çekin në dhërmi," ju përgjigj Gjinkalla. Mbase, autorët e këtij teksti me fëmijët e tyre shkojnë dhe bëjnë shkuma parti në dhërmi gjatë verës. Por qindra fëmijë të tjerë në Shqipëri nuk kanë çfarë të hanë
dhe çfarë të veshin. Por më tepër, ata janë vetëm 7 vjeç. Shumica e tyre, edhe në qofshin të pasur, nuk e dinë se çfarë është shkuma parti. Raste të tjera të këtyre gabimeve trashanike ka me dhjetra në librat e asaj kohe. I tillë është rasti i tregimit në leximin për klasën e 4, që ka një histori gati si filmat horror. Bene së bashku me gruan dhe 2 fëmijët e tyre të vegjël kishin emigruar në Greqi. Ai kishte pasur problem me alkoolin që më parë, por pas qëndrimit në Athinë ishte bërë tërësisht i varur nga alkooli. Një mbrëmje, Beni i kërkoi të shoqes para të tjera për të bler pija alkolike. Ajo refuzoi t'i japë dhe ai e qelloi në kokë. Gruaja u rrëzua dhe humbi jetën në spital. Beni përfundoi në burg, ndërsa fëmijët i mbetën jetim. Për ta kujdesen gjyshërit nga nëna, të cilët e kanë të vështirë të mos u përçojnë fëmijëve urrëtitje ndaj të atit të tyre. Përveç këtyre tregimeve të frikshme, të shtrëmbëruara, shpesh nxënësit e sistemit 9 vjeçar janë përballur në librat e tyre dhe me kërkesa absurde. Shikoni këtë ushtrim në librin e fizikës. Një ari ndjek një njeri. Njeriu hipë në pemë nga frika dhe godet ariun me gur. Vertikalisht poshtë me shpejtësi fillestare v baraz në 5 metër për sekond. Guri bie në tokë për 2 sekonda, ndërsa pema është e lartë h baraz me 29.62 metra. Gjeni ngjyrën e ariut. Shembulli tjetër vjen nga gjimnazi, në lëndën e gjuhës shqipe, ku tregohet se një djalë ngatrohet me shoqen e ngushtë të së dashurës së vet. Imagjinoni një situatë komike. Berti ka bler një iPhone dhe i thot shokut të vet që ta ndihmojë për t'i çuar një SMS të dashurës, Mireles. Por shoku, nga që është dreq i vet, në vend që t'ia çojë asaj, ja dërgon shoqes së ngushtë të Mireles, Marseles. Marcela, pa të shohim një SMS nga Berti. Ç'kemi, si thua për një darkë romantike? Ua, moj Mirela, që n'ka dhe një zemër e kuqe. Mirela, çfarë mi? Si guzon ai të çojë mesazh ty, që je shoqja ime e ngushtë? Marcela, po pra, asun se dija që më pëlqente. Kjo ishte situata që trashëgoi arsimi para universitar nga reforma e altertekstit nën qeverisjen demokratike. Dhe këto ishin vetëm pak nga moria e gabimeve trashanike në libra. Në kohën kur ministri arsimi ishte Myqerem Tafaj, demokratët kishin bërë edhe një eksperiment tjetër me tekstet shkollore. Ishin lidhur kontrata me disa shtëpi botuese europiane, prej të cilave ishin marrë tekste shkollore dhe më pas ishin përkthyer për shkollat shqiptare. Për herë të parë, Shqipëria merrte tekste nga jashtë. Pas ndërrimit të qeverive, në vitin 2013, të gjitha këto probleme me tekstet shkollore ju përplasën në derë ministres së re të arsimit, Lindita Nikola. Edhe pse pa një eksperiencë në fushën e pedagogjisë, ajo u zotua për një reformë të re, e cila do të korrigjonte gabimet e trashëguara nga reforma e mëparshme. Vetëm pak muaj pasi kishte marrë detyrën, Nikola ftoi autorët vendas në një dëgjes publike për të dhënë mendimet e tyre në lidhje me tekstet shkollore. Kritikat nuk ishin të pakta, sidomos kundër teksteve që kishin filluar të merreshin nga jashtë. Duhet të bëhet verifikimi se cili ka qenë teksti që ka fituar me më shumë pikë dhe ai tekst duhet të jetë teksti bazë në shkollë. O një tekst i vetëm shumë i mirë në qoftë se nuk kemi mundësi të bëjmë disa shumë të mirë, të mbledhim më të mirët e ta bëjmë një tekst shumë të mirë. Sepse ka ndodhur që me një program janë bërë 10 tekste, tekstet kanë parë njëri tjetrin dhe nuk kanë sjellë asnjë risi. Në këtë takim, ministrja Nikola duke i vëmendshme. Ajo dha përshtypjen që çdo gjë u mbajt shënim dhe që kaosi me tekstet do të rregullohej. Por, pas një viti më vonë, asgjë nuk ishte ndryshuar. Qindra mijëra fëmijë në Shqipëri, për disa breza me radhë, e mbaruan shkollën fillore me shkumësin magjik e me gjinkallën që bënte shkuma parti në dërmi.
Në fillim të vitit shkollor 2014, gazetarët i bën ministres përsëri pyetjen që tashmë ishte bërë refren. Çfarë ndodhi me librat që kanë gabime në tekst? Do të ketë padyshim rishikim, heqje nga qarkullimi, sepse për ne përsëris janë të shtrenjtë fëmijët e Shqipërisë dhe nuk do lejojmë deformime të tilla në formimin e tyre. Duhet kalonte edhe një tjetër vit për të parë se sa seriozisht i kishte marrë qeveria Rama këshillat që u dha në tryezë me specialistët e arsimit, të cilët kritikuan përkthimin e teksteve të huaja. Sepse ajo që ndodhi ishte pikërisht e kundërta e asaj që u tha nga akademikët. Që këtë vit shkollor, që në klasat e para dhe të gjashta, tekstet shkencore që do të përdorin fëmijët e shqiptarëve të jenë tekstet që vinë nga shtëpi prestigjioze, Cambridge-it, Oxfordit dhe Pearson. Kjo do të thotë që tashmë tekstet shkencore si matematika, dituria e natyrës, kimia, biologjia, fizika e të tjerë do të merreshin vetëm nga këto shtëpi botuese angleze. Ato që do të artoheshin në vend do të ishin lëndët shoqërore, si abetarja, gjuha shqipe, historie e të tjerë. Por, kjo lëvizje e qeverisë u pa me rezerva të mëdha. U përzjodhën në shtëpitë botuese më të mira, themi britanike, por me një rezervë që këto tekste janë shkruar për një shoqëri që shumë e zhvilluar si sa jona. Për një shoqëri që ka një kulturë tjetër, për një shoqëri që ka një formim tjetër, për një shoqëri që ka një teknologji tjetër, të themi. Në çfarë formimi shkencor ti do ta çosh rinin shqiptare. Pra, kjo varet shumë dhe nga baza teknologjike, varet shumë dhe nga ekonomia e vendit, varet shumë dhe nga profesionet që ti do të zhvillosh. Nuk mundet që dy vende me këto diferenca të mëdha në historinë e tyre dhe në teknologjinë dhe në infrastrukturën dhe në orientimin në treg të japin të njëjtat njohuri. Kryeministri Rama e quajti këtë një reformë historike për të hequr kalbësirat nga arsimi shqiptar dhe për ta ngritur atë në nivelet ndërkombëtare. Dhe këtë e përsëriste sa herë që i jepej mundësia. Sot është një moment kthese historike për arsimin. Në arsim kemi shënuar një kthes historik. Kjo reformë, pa diskutim që ka meritat e veta në disa drejtime. Është rritur cilësia e letrës, me të cilën prodhohen librat. Figurat ilustruese janë më cilësore, gjithashtu është hequr ngarkesa e madhe për nxënësit në disa klasa. Megjithatë, kjo reformë që kryeministri e quan historike ka të metat e veta. Libri ka shumë praktik, kërkon një shkollë ndryshe, që ne nuk i kemi për shkak se është bërë për ata, dhe ajo që është për mendimin tim kërkon edhe një mësues të trajnuar. Ky është problemi i parë që ka lindur me librat që ne kemi marrë nga Anglia. Ne do të pasqyrojmë disa raste konkrete dhe ngërçin e krijuar sot në arsim nëpërmjet përkthimit të librave të huaj. Imagjinoni një fëmijë që nga kopshti shkon në klasën e parë. Kopshti, si sistem parashkollor në Shqipëri, nuk i ka programe të njëjta me sistemin parashkollor në Angli. Duhet që edhe arsimi parashkollor ta çojë nxënësin në klasën e parë me ato njohuri që pretendojnë nga tekstet që ne kemi përshtatur për klasën e parë. Por ne ka qenë e vështirë që në muajin e parë të mësoj boshtin numerik, ndërkohë që në parashkollor konceptet janë shumë bazike dhe duhet të mësonte numrat nga 1 deri në 10. Por si të mos mjaftonte kjo e boshtit numerik, një mësim më mbrapa kalon tek gjeometria dhe fëmia mëson figurat gjeometrike dhe pastaj fillon të mëson llojin e vijave, vijën e lakuar, të drejtë, të ndërprer, ndërkohë që në gjeometri koncepti është i ndryshëm. Niset fillimisht nga pika dhe pastaj kalojmë tek plotësimi i figurës, tek figura gjeometrike që janë rreth, katror, drejtkëndësh, kuboid. E njëjta gjë ndodh edhe në librin tjetër që është Edukimi për shoqërinë, kur kanë paragrafe të tërë për të plotësuar dhe kjo nuk është se ndodh në mesin e vitit shkollor kur ata tashmë janë njohur, po të themi me shkronjat, me formimin e fjalive, me bashkimin e shkronjave së bashku. Siç e shikoni është faqja 9, i bie mësimi i dytë, i bie java e dytë e shkollës, i kërkohet të plotësohet emri i rrugës, adresa, apartamenti, banesa, qyteti, që sigurisht për fëmijët
është ende komplikuar për sa kohë që janë në fazat e para që po mëson. Ky është një fakt që shteti shqiptar nuk e ka marrë parasysh. Librat e klasës së parë që vijnë nga Anglia janë vazhdimsi e sistemit parashkollor anglez dhe nuk përputhet as pak çfarë mësojnë fëmijët shqiptar në kopshte. Kur një nxënës vjen pa njohur shkronjat, pa ditur të lexojë, pa njohur shkronjat e mëdha të shtypit, vogla të shtypit, shkronjat e dorës e tjera, për fëmijën është një stërmundim shumë i madh dhe ndonjëherë dhe një zhgënjim, sepse e konsideron shkollën si një gjë shumë të vështirë derisa të arrijë ta thyejë këtë barrierë. Pra kjo tregon, e thon shkurt, që ne marrim një makinë Volkswagen të vitit 2000 dhe i themi, i vëm një motor Benz të 2018 dhe ajo fluturon. Ajo s'as nizet fare. Përveç kësaj, shkollat shqiptare nuk e kanë infrastrukturën e nevojshme për të zbatuar në praktik librat anglez. Po marrim reaksionet kimike. Dhe ai thot, reaktant produkte. Mirë po, ky është një reakcion. Nëse nëse nuk e zhvillon reaksionin, nuk dallon dot reaktantin nga produktet. Më shumë se 60% e shkollave në vendin tonë nuk kanë kushtet normale për mësimdhënie. Për shembull, në një tekst diturisë natyrës, nëse kam kohën e domosdoshme, shkruhet për rezistencën, për fërkimin, në fakt, në shqip. Ndoshta në klasën e tretë fillore. Dhe është marrë një eksperiment për shembull me pantallona, me copën e pantallonave, sepse duke u fërkuar te gjuri, syzet i formohen midis fijeve hapen. Dhe për të patur një ide për fërkimin se si ndikon tek copa, duhet një sensor optik, i cili përcakton sa shumë kalon dritat përmes një cope të saktuar. Sigurisht kur copa vjetrohet, fijet zjerohen dhe përshkohet nga më shumë dritë. Po më thoni, a ka sensor optik gjikundi në Shqipëri? Në dimër që mësuesit nuk e kanë dëgjuar të si mjet. Futuni në internetet dhe gjeni temperaturat. Sa është temperatura tani në Dubai, sa është temperatura në Madagaskar, sa është në Oslo, sa është në Moskë. Po kur s'ka në Sibe, si e mësojnë të nxënës? Pra kush ju afër? Pavarësisht se kryeministri dhe ministrja Nikola e quajnë këtë reformë një kthes historike në arsim, ata me siguri nuk i kanë lexuar librat e rinj në përmbajtjen e tyre. Le t'i tregojmë kryeministrit disa gabime që gjenden në librat e shkollës të ardhur nga Anglia. Në fletoren e punës, që shoqëron librin e matematikës së klasës së parë të shtypshkronjës Mediaprint, në faqen 34 i jepet një ushtrim i pakuptimt. Në figurë tregojnë disa tollumbac dhe fëmia duhet i ngjyros. Kërkesa thot, tollumbacen e pestë ngjyrose me të verdh, por tollumbacen midis së katërtës dhe së gjashtës ngjyrose me roz. Ky është një ushtrim pa kuptim dhe çorientues. Ndërkohë, gabimet e tjera vijnë dhe nga përkthimi i keq. Teksti ka kuptim kur është në anglisht, por jo kur është përkthyer në shqip. Ky është nga më të dëgjuarit në Itali, por përkthimi i kësaj poezie që titullohet Në treg skandaloze. Mund ta dëgjoni. Në treg, sheqer, gozhd, qirinj, kopsa, pe, letra, tigane, pjepra, e kuqja e mollve, e peshkut, hajde ta gjejmë tani ka të kuqe peshku apo ka të bardh, e qershive, e verdha e dardhave, e luleve, e bananeve që është ndarë gabimisht këtu, e gjelbra e shalleve, majdanozit, e bizeles, e bzeles është tu, mungon dhe i është gabim shtypin ndoshta, grija e çorapeve, e pantallonave, e çekiçve, tingu i fjalësh, thirrje të qeshura, aroma të ëmbla, aroma e ëmbël, s'ka aromë të ëmbël, ka shije, të kripura, të përzjera, shijet janë të ëmbla, të kripura, të përzjera e tjera. Me shije me diell, abora erë, jeton tregu gjatë e gjerë. Tani, gjykoni juve që kjo se çfarë është, ç'kuptim ka dhe sa skandaloze është ky përkthim. Kjo vjersh ndodhet në librin e gjuhës shqipe për klasat e dyta. Ajo është një kryevepër në origjinal, e shkruar nga poeti me famë europiane Roberto Piomini. Por,
Përkthimi në shqip, lë për të dëshiruar. Po flitet për familjen, për djemë dhe për vajzat, dhe thuhet që janë qenje njerëzore dhe pastaj prapë më poshtë që mund t'i quajmë edhe qenje njerëzore. Është një koncept që i bën konfuz fëmijët, se me sa dim njerëzisë në qenje njerëzore. Po shikosh këtu në përbibra thot, më thuaj një vjesh për trupin tënd, për pjesë e trupit tënd. Tani qa pjesë është të trupit, mund të thot vjesh fëmija, se këtu futen dhe vithet. Tani a ka vjesh për vithet? Por, në libra, prindrit kanë vëre edhe probleme më shqetësuese se këto. Bardha, mamaja e një vajze në klasën e 2, shprehet mjaft e shqetësuar për faktin se në tregimet që vajza e saj duhet të lexojë, mësohen stereotipe. Mësuesja i thot Emës, vajzës më të shkathet të klasës, të lutem Ema, dile thuaju atyre të pushojnë. Vajzës më të shkathet të klasës. Në një moment tjetër, i thot, atë qast Ugoja, që s'është fare emër shqiptar, moj prapi i klasës. Pra, në një tregim kemi 2 stereotipe. Vërtet, reforma e qeverisë Rama e hoqi nga librat gjinkalën që gjatë verës bënte shkuma parti në dhërmi. Por, shikoni pak se çfarë ju sugjerojnë librat e rinj fëmijëve në fund abetares për të bërë pushimet. Ku do të shkosh të pushosh ti, e pyeti ajo Marjetën e vogël. Në Saran, tha vogëlushja, do të shkoj me kushurin të lahem në Ksamil. Sa mirë, po ti, e mirë. Në Malosi mësueset e gjyshja më ka marrë malli shumë. Unë do të shkoj me prindrit në plazhin e Ulqinit, tha Enkelejda. Edhe unë do të shkoj për pushime me prindrit e mi në Turqia, priti Arbeni i vogël. Kjo është mënyra se si abetari e shtëpisë botuese Media Print e mbyll vitin shkollor për vogëlushët, duke ju sugjeruar të bëjmë pushime në Turqi. Maxi futbollist. Dhe e gjithë historia është tregon për Maxin dhe Gjimin, të cilët luajnë futboll së bashku dhe në fund thotë që goli që njëri nga personazhet Maxi Gjuan me të ndenjura përbën thelbin e kësaj historie. Unë si prind nuk arrit ta kuptoj. Pse duhet që e gjithë historia, domethënë, e një loje mes 2 fëmijëve të përfundoj me një gol që gjuhet me të ndjenjura. Unë kam lexuar tregimin 2 herë dhe nuk arrit ta kuptoj. Vazhdojmë më pas me diturinë e natyrës për klasat e para, e cila u tregon fëmijëve që njerëzit janë edhe të ndryshëm, për nga ngjyra dhe traditat, por përsëri të barabartë. Një mësim ky shumë e vlerë kundër racizmit. Por aty nuk tregohet asnjë nga komunitetet që jetojnë në Shqipëri. Ne jemi të ndryshëm dhe të barabartë. Kjo foto e ngjan është tipike një telenovele indiane. Pas një komunitet që bën pjesë në Shqipëri nuk është në këtë foto. Kjo është marrë me, po të shikosh me veshje indiane, me kështu që nuk kanë lidhje me Shqipërinë. Ne kemi komunitetet tona rome, egyptiane, etj që fare bukur mund i përfaqësojnë në atë që quhet një shoqëri multikulturale. Akoma më absurde është kërkesa për fëmijët e klasës së parë në librin e diturisë së natyrës. Detyra thotë që fëmijët duhet të zgjedhin një nga mjetet që tregohen në figurë dhe të flasin rreth përdorimit të tyre. Figurat janë një iPhone, një kompjuter dhe një zarf që simbolizon postën elektronike. Por, a e kanë kuptuar autorët e këtij teksti se fëmijët në klasën e parë nuk kanë dhe nuk duhet kenë iPhone. A e kuptojnë që në shumë shkolla shqiptare nuk ka kompjutera. Flet për 2 vëllezër që janë në pishinë. Vëllai i madh që dinte not dhe përpiqet të mësonte not vëllait vogël. Në një pjesë të tregimit thuhet, vëllai im ishte Superman me rroba banje, të gjitha gocat atë shikonin. Çfarë duhet kjo fjali një fëmijë në klasë të 2? Unë këtë nuk arrit ta kuptoj. Ky ishte libri i gjuhës shqipe për klasat e 2-ta. Ato flasin për kafshët dhe gjatë gjithë kohës ilustrohen me kafshë që fëmia nuk i ka njohur, nuk i ka takuar në jetën e vet sepse nuk i takojnë mjedisit shqiptar. Një nxënës do të ishte më shumë interesuar të di se si mbrohet macja e egër
në parkun kombëtar të Tropojës, para se të flasim se si mbrohet panda në Kin. Cilat bim jetojnë dhe kafsh jetojnë në mjedisin jetësor. Atje, tani, këtu ka fokën dhe pinguini. As fokë, as pinguin nuk rritet në Shqipëri. Po shqyqy që ka një lule dielli dhe një flutur. Sigurisht, për Anglin ajo ka kuptim. Sigurisht, për Anglin ajo ka edhe pinguini, po jo për ne. Nëse tekstet që vinë nga jashtë nuk përputhen me realitetin shqiptar, kjo është e kuptueshme. Por, edhe lëndët, tekstet e të cilave hartohen nga autor vendas, kanë devijuar pak nga rruga. Për shembull, në librin e gjuhës shqipe, flitet më shumë për Halloweenin se sa për Skënderbeun, apo për figurat të tjera të realitetit shqiptar. Në gjuhën e klasës së dytë, por edhe në gjuhën e klasës së tretë, të cilin e kam parë, janë dedikuar disa orë mësimi, kësaj feste që nuk është as pjesë e kulturës, as pjesë e folklorit shqiptar, si që është festa e Halloweenit. Ne jemi rritur me zanat, jemi rritur me historinë e muajit të Halilit. Kjo pra është kthesa historike në librat shqiptar. Libre që kushtojnë 6 orë mësimore festës së Halloweenit. Ndërkohë, nuk përmban asgjë për Skënderbeun, për festën e pavarësisë apo Vjersha për gjuhën shqipe. E vërtet, kjo është tamam një kthes historike. Por me sa duket, pas ka qenë kthesa e gabuar. Gafat në tekste kanë ndërruar vetëm formën e tyre, pasi në përmbajtje, të njëjtat gabime janë akoma aty. Të kujtojmë pak tregimin e shkumësit magjik, që mësonte fëmijëve një hile për të mos shkuar në shkollë. Ai tregim u hoq nga librat pas verifikimit që bëri Ministria e Arsimit. Por, sot fëmijëve, në një formë tjetër, përsëri u mësohet se të mungosh në shkollë është një gjë e mirë. Dëgjoni këtë vjersh në librin e gjuhës për klasën e dytë. Sa me fat ishin fëmijët para historik, nuk bënin fare detyra shtëpie. Në shtrat shkonin me dhëmbët pa lar, plinin e zgjoheshin fare pa orar. Nuk shkonin në shkollë, nuk bënin mësim, kështu për ta ishte gjithmonë pushim. Le të shërbej ky vic sy e vesh për ndjekur gjithçka që është bërë, sepse ne jemi të vetëdijshëm se edhe ky proces nuk ka qenë perfekt. Ka momente për të korrigjuar dhe ne jemi të gatshëm që t'i korrigjojmë. Ne kemi parë që me gjithë vërejtet e bëra, përsëri tekstet janë shtypur ashtu sikurse kanë qenë. Marrja e teksteve shkencore nga jashtë përjashtonte totalisht të gjitha autorët e teksteve vendase. Ky nuk ishte më një konkurim i lirë, por një paracaktim nga vetë qeveria i botuesve. Është shkelur barazia, që quhet barazia në tender ose në përfaqësim. Pse? Sepse Ministria e Arsimit i ka thënë, ne kemi 3 shtëpi botuese, i ka përcaktuar vetë, Cambridge, Oxford, Pearson. Më falë, kush e di që i përcakton? Me çfarë? Një prej standardeve që është shkelur me marrjen e teksteve nga Anglia, po nga vetë Ministria e Arsimit, ka të bëjë me pilotimin e teksteve. Shikoni se çfarë thot standardi. Pas pilotimit, teksti shkollor mund të certifikohet nga Ministria e Arsimit dhe e Sporteve, në qoftë se botuesi ka plotësuar shumë mirë vërejtjet e bëra nga mësuesit dhe nga publiku. Por, edhe mënyra e pilotimit ka krijuar dyshime të forta. Unë projektin pilot e quaj i projekt fokusuar në disa shkolla që zgjidhen si kampionatura në pjesë ndryshme të Shqipërisë, në zonat rurale, në zonat e zhvilluara e tjera, dhe pastaj mbasi mbiten këto opinione, bën përmirësimet e duar dhe shtrihet në gjithë vendin. Dhe pilotimi thot atje, nëse e keni vëre, kryet në X shkolla me kaq nxënës. Këto tek ne pilotimi është bërë masiv. Pra, ju kanë dhënë nxënësve të klasës së parë dhe kanë thënë, po keni vërejtë ju na thoni. Po ky s'është më pilotim. Domethënë ky është zbatim në gjërësi. Nuk quhet pilotim. Fundit këto libra nuk janë certifikuara, këto duhet të certifikohen. Atëherë pse i kanë nxjerr në treg për të bërë provë me kë, me fëmijët? Po harrojmë ne që këtu digjet një brez i tërë? E thënë ndryshe, ky që Ministria e quan pilotim, tashmë është bërë fakt i kryer dhe është përhapur në të gjithë Shqipërinë. Duket qartë që standardet janë shkelur. Kryetari i shoqatës së botuesve të librit shkollor i jep disa arsye të dështimit të reformës në arsim, e iniciuar nga Ministra Nikola dhe Kryeministri Rama. Që një tekst shkollor të miratohet dhe të përdoret në shkolla, duhet të kalojë një filtr
në Ministrinë e Arsimit, i cili thotë se ky libër është okej, ose ky libër nuk mund të shkojë të përdoret në shkolla. Pra, sipas kryetarit të botuesve, fakti që shtypen libra pa cilësi dhe me gabime nuk është as pak çudi. Por, filtri që duhet i kap këto gabime në ministri është Komisioni i Vlerësimit të Teksteve, që me sa duket nuk funksionon. Ai refuzon të flasi me emra konkret, por shpjegon fare qartë se ai filtr është i kapur nga korrupsioni. Ka një virus i cili futet atje brenda dhe prishën shumë punë. Ata njerëz ndoshta edhe nuk janë të vetëdijshëm se çfarë dëmit mund t'i bëjnë arsimit shqiptar, vetëm për një interes shumë të vogël. Që Komisioni i Vlerësimit të Teksteve brenda ministrisë nuk funksionon, e pranojnë edhe akademik të tjerë, por askush nuk flet me emra. Shqipëria kjo është që për çdo gjë që zgjidhet ka gjithmonë tendencë që të ndërhyet. Deri ku këtë nuk jam në gjendje ta them. Ka qelluar që një ish studenti im që s'ka mbaruar shkollën ka fituar një tekst, jo tani ka ndodhur para shumë vitesh. Dhe unë profesori kisha shkruar 150 tekste, nuk mund ta fitoja tekstin. Ky libër është gjeografia 9. Një denoncim tjetër na vjen nga profesori nderuar Gjovalin Gruda. Ai tregon disa gabime dhe pasaktësi shkencore që gjenden në librin e gjeografisë botuar nga shtëpia botuese e Ideart për klasat e 9-ta. Për më tepër, ky libër është botimi i vitit 2018. Disa shifra të cilat janë të njohura, këto i kanë shkruar gabim. Për shembull, pa marrim rastin e kësaj sipërfaqes së përgjithshme që zajnë tërësore, që zajnë liçenet artificial, edhe jep 40 km2. Kur vetëm Vjersha është 72.6 km2. Lartësinë mesaktare të Alpeve e jep 1500 metra, që është një çudi se ku kanë gjetë këtë shifër, kur është 1140 metra ka në tekst, e ka në monografinë Gjeografia e Fizike e Shqipërisë, në faqen 53. Semani, si lumb, formohet nga bashkimi i devohet me osumin në dalje në afërsitë Beratit. Në afërsitë Beratit. Tani afërsia Beratit me ku bashkohen një distancë e madhe, 13-14 km. Në faqen 40 thotë gjenja e sotme e trebave shqiptare është rezultat i proceseve gjeologjike të zhvilluara gjatë evolucionit nër klapa rreth 600 milion vjet më parë. Qa kupton 600 milion vjet më parë? Është një shifër që është krejtësisht e papranuar. Sepse relievi i rruzët të kësor sot, me 5 kontinentet dhe me gropat oqeanike, është formuar rreth 10 milion vjet më parë, pra procesi i coptimit Pangeas deri në Miocen, pra rreth 10 milion vjet më parë, janë formuar. Tani ku kanë kënë ta, kur s'ka e kënë këto kontinentet sotme, ku kanë kënë të reba qiptare, ku kanë egzistu. Duhet eliminuar nga tregu i altertekstit zanatçinjtë e ekonomisë tregut që futen në treg, në tendera për të fituar para dhe jo për të bërë një altertekst sipas kërkesave që kërkohet sot një shkollë e reformuar. Nëse argumentat që sollëm deri në këtë pikë nuk ishin bindse, ka akoma për të treguar. Xenofon Bita është një prej matematicienëve më të njohur që ka Shqipëria. Ai i bën një analizë shkencore librit të matematikës për klasat e 10-ta në gjimnaz, tek i cili ka gjetur gabime trashanike. Ky homoteti nuk e quhen homoteti, po e quhen zmadhim. Kur homoteti është dhe zvoglim dhe zmadhim sipas koeficientit. Ky thot zmadhimi. Ç'është kjo? Se nxënësi kur e bën e ka me koeficient 2, 3, 4 që zmadhohet figura, po ka dhe me koeficient 1, 2, 1, 3, 1, 4 që zvoglohet. Ti si e quhen zmadhim të gjë? Kur gjatë gjithë kohës është quajtur homoteti. Suprina e një figure është masa e sipërfaqes që kufizohet nga ajo figurë. S'është ajo. Masa e sipërfaqes është raporti i kësaj sipërfaqe me njësinë e sipërfaqes. Nuk është e saktë dhënia e saj. Në faqen 28 të librit, në një problem me drejtkëndësh, zgjidhja me etapa nuk fillon me përfundimin, pra me perimetrin e trekëndshit, por fillon me llogaritë të tjera, që nuk është dakord. Është gabim shkencor të fillosh nga elemente të tjerë. Çdo problem, çdo teorem do filloj me përfundimin, dhe pastaj elementet që nuk dihen do t'i gjesh nga elementet që dihen.
ke sistemet e ekuacioneve gjatë zgjidhjes së sistemit, i cili do vej me një veshmëri dhe me sistem deri në fund e merr një këtu, një në Vlorë, një në Fier dhe në fund gjerë përfundimi, që është gabim shkencor. Më përpara inspektori ka pushuar mësuesin nga puna kur ka marrë një këtu dhe një atje. Pasi na tregon gabimet që asen në librat e rinj, profesori nderuar ka një merak akoma edhe më të madh. Ndryshimet e librave të matematikës nuk kanë sjell vetëm gabime, por edhe kanë ulur nivelin e njohurive në përgjithësi. Për anglin, kjo mund të jetë në rregull, pasi nxënësit i marrin ato njohuri në hallkat e tjera të arsimit. Por në Shqipëri, një nivel i tillë matematike nuk i çon të përgatitur nxënësit për universitetin. Kjo është gabimi më i madh që mund të bëhet, që këta janë të përgatitur për të vajtur në universitet në degët e matematikë, që inxhinieria, ekonomiku, informatika dhe tjera. Do me thënë, unë të kem fëmijën tim nuk e qenë inxhinieri me këtë program. Me këtë program vetëm të dalin zanaqit. Ja çfarë ndodh edhe me librat e shkollës së mesme. Si rasti i matematikës, ka edhe shumë lëndë të tjera, që nxënësit shqiptar sot duhet t'i gëlltisin gjëra të pakuptimta, që i kanë përkthyer njerëz dukshëm jo profesionist. Në qoftë se një tekst i besohet, vetëm njeriu që njeh anglishtën, sepse është mësuesi i anglishtes, kjo është për mendimin tim krejtësisht e pamjaftueshme. Duhet një profesionist që ta bjerë atë në realitetin shqiptar dhe këtë kanë provuar. Kryeministri deklaron se ka kryer reforma historike në arsim. Deklaron se arsimi është një prioritet dhe tashmë ka shpëtuar nga ajo e kaluara e errët. Deri tani, Top Story tregoi se ku ka çeduar sistemi arsimor para universitar. Por ka edhe një mënyrë tjetër për t'i peshuar se sa të vërteta janë ato që thot shefi i qeverisë. Mjafton të shohim se sa buxhet ka dhënë ai për shkollat. Se pavarësisht premtimeve të burshme që bëhen në fushatën elektorale, me premtimin për të investuar 5% të GDP-s për arsimi, kjo shifër asnjëherë nuk ka arritur në të tilla nivele. Aktualisht që flasim, shteti shqiptar alokon vetëm 2.9% të GDP-s për arsimin parauniversitar publik në Shqipëri. Është një shifër e cila e rendit Shqipërinë, një ndër vendet e fundit në rajon për sa i përket investimit. Të gjitha këtyre problemeve të mësipërme i shtohet edhe fasada për shpërndarjen e librave falas. Ministri i Arsimit, Lindita Nikolla, bashkë me kryeministrin Edi Rama, trokitën në derën e një familjeje të thjeshtë. Qeveria kishte dalë të shpërndante libra falas. Qytetarët u bindën se reforma e re e Nikollës dhe Ramës do të mundësonte librat falas për fëmijët e tyre. Por kjo përshtypje ndryshoi po aty. Dhe librat duhet i ruani mirë, se në fund vitit do t'i dorëzoni prapë. Që mos detyrohet mami me babin që të paguajnë pastaj për të marrë librat e ri. Kur një libër e jep falas, nuk mund ta marrësh përsëri. Dhe kur të libër e jep falas, ai është i përket atij që ja fal. Në rastin konkret, fëmijët janë detyruar t'i mirëmbajnë dhe t'i kthejnë librat të fundit të vitit. Ata që nuk i kanë mirëmbajtur do t'i paguajnë ata. Ja pra që librat nuk janë falas, po janë në përdorim. Gjitha jepen me këtë ide, gjitha jepen gjëse falas, për shkak se është një slogan politik shumë i bukur. Libra falas, realiteti paguën buxheti, s'kan falas. Ti paguën politikani, po është slogan i bukur politik. Për më tepër, ky model për dhënien e librave në përdorim është totalisht një shpikje shqiptare, pas një asnjë vend tjetër nuk e praktikon. Le të bëjmë një krahasim midis Shqipërisë dhe Maqedonisë për të parë sa e vërtetë është kjo. Librat në Shqipëri u shpërndar në bazë të udhëzimit numër 24, datë 19 i shtatit 2018. Në pikën 1 thuhet: Të gjithë nxënësit e klasave e parë deri në të katërt në arsimin bazë të marrin në përdorim falas të gjithë tekstet shkollore sipas katalogut të teksteve shkollore, me detyrimin që tekstet shkollore të listuara në shtojcën 1, bashkëlidhur dhe pjesë përbërëse e këtij udhëzimi, t'i dorëzojnë në fund të vitit shkollor. Në fund, udhëzimi përmban edhe një akt dorëzimi, i cili duhet firmoset nga çdo prind kur merr librat
dhe kur i dorëzon ato. Tani, le të idhemi në shtetin fqinj, Maqedoninë. Në ligjin për arsimin fillor dhe të mesëm në Maqedoni, neni 6, thuhet: librat shkollor në shkollat publike fillore dhe të mesme janë falas. Shkurt dhe qartë, librat janë falas. Nuk përmendet as fjala përdorim dhe as akt dorëzimi në fund të vitit. Ana tjetër e medaljes ka të bëjë me ndikimin psikologjik që do të ketë kjo praktik tek nxënësit. Nxënësi ishte traumatizuar sepse dua të ruaj librin patjetër, sepse prindi do i thotë shiko se unë s'paguaj lek për ty, mësuesi nga ana tjetër duhet të regjistrojë çdo libër që nuk është më i vlefshëm, nëse ai e regjistron që është i vlefshëm dhe i deli pa vlefshëm atëherë e paguan mësuesi, pra shikoni çfarë krijohet këtu. Po ma zgaraviti shoku pa dashje. Cila është përgjegjësia që kam unë? Apo që do të ketë fëmia tjetër? Pra ti e vë në një moshë të pafajshme e vë përpara një përgjegjësie gati ligjore. Dorëzimi i librave të këtij viti për nxënësit e vitit që vjen nuk është i mundur në anën praktike. Nxënësi duhet të shkruajë mbi libër vetë kërkesat dhe ushtrimet që bëhen në klasë, parashikojnë që nxënësi të plotësojë vendet bosh. Nëse ky libër dorëzohet, lind pyetja se çfarë do të plotësojë në të nxënësi vitit të ardhshëm. Se si gjusë libri? Sepse nuk duhet të dorëzojmë tjetër. Lejohet ngjyrosë? Askjo. Nuk lejohet të gjitha. Siç e shihni, këta nxënës kanë filluar t'i bëjnë detyrat me fletë të fotokopjuara që të mos shkruajnë mbi libra. Herë fotokopjen e paguajnë vetë nxënësit dhe herë e paguan mësuesja. Këto libra, gjoja falas, po ju kushtojnë fëmijëve më shumë duke paguar fotokopjet për çdo orë mësimi. Për më shumë informacion rreth këtij problemi, ne pyetëm zëvendës ministren e arsimit, zonjën Besa Shaini. Instruksionet tona ishin të qarta në fillim vitit, të punohet gjithmonë me laps i cili fshihet. Dhe pastaj para se të kthehet libri në fund vitit, fshihet faqja ku është punu dhe ajo në farë mënyre është libër që mund të përdoret edhe një herë. Ky është një pretendim absurd që askush nuk mund ta besojë. Mjafton të shkruash një herë në libër dhe sa do ta fshish me gomë, shkrimi përsëri duket. Duhet i kujtojmë ministrisë se goma është pikur për gabimet që mund të bëhen me laps dhe jo për t'i përdorur librat në 4 herë. Reklama e qeverisë, e kuruar me aq kujdes në ana vizuale, nuk e fshet dot kaosin që tashmë është krijuar nga kjo praktikë absurde. Nëse do të bënim listën e plot të problemeve të arsimit, ajo do të ishte shumë e gjatë. Nuk kemi folur këtu për shkollat pa ngroje, pa çati e pa dritare. Nuk kemi folur për klasat e mbipopulluara. Nuk kemi folur për fëmijët që braktisin shkollën dhe detyrohen të punojnë. Nuk kemi folur as për fëmijët me aftësi të kufizuara, të cilët nuk shkojnë dot në shkollë sepse nuk kanë rrugë për karrocën e invalidit. U fokusuam tek tekstet, sepse arsimi, para se të jetë komoditet, është dije, dhe dija vjen nga librat. Pasojat e një sistemi arsimor të rënuar, Shqipëria ka filluar t'i ndjejë. Por, ajo që na tremb më tepër është e ardhmja.